Në ditën kombëtare të Trashëgimisë kulturore, Kala e Rozafa në qytetin e Shkodrës ka mirëpritur turistët e saj, nga ku hyrja ka qenë falas për të gjithë. Vizitorët e huaj vijojnë të jenë prezent ndonë se sezoni turistik ka përfunduar. Të ardhur nga vendet e bashkimit evropian, kryesisht nga Italia, tregojnë se si lihen të impresionuar nga bukuritë natyrore dhe kulturore të vendit tonë. We came from Italy, in the south Italy exactly. Unë vim nga Italia, kam ardhur për pushime këtu dhe jam impresionuar jo vetëm nga Kalaja, por edhe nga të gjithë qytetet e Shqipërisë. Këtë verë kam qenë në jug të Shqipërisë, ndërsa tani do të qëndroj këtu në veri. Shkodra është një nga qytetet më piktoreske. Kalaja po gjithashtu është një nga vlerët e saj. Vi për të dytën herë dhe besoj se do të vi edhe vitin tjetër. Të 29 shtator nuk kanë munguar grupet e shumta të vizitorëve. Një nga pjesëtarët e këtij grupi nuk heziton të flasë mbi atë çka më shumë i ka bërë përshtypje në këtë vend. Essencialmente la storia, ovviamente. Historia është mjaft komplekse dhe është ajo çka e veçon nga pjesa tjetër e Shqipërisë. Është mjaft tërheqëse. Dhe as një kala nuk ka një histori të tillë. Është kaqëdhimshme se si një femër moroset në mur. Dhe aq interesante se si një kështjellë qëndron në këmbë nga një sakrificë e tillë. Nga të dhënat e publikuara në faqen e Drejtorisë Rajonale Kombëtare të Kulturës, gjatë periudhës 1 janar deri në 15 shtator, Kalan Rozafa e kanë vizituar rreth 81.151 vizitor, ndërkohë hyrja do të jetë falas dhe ditën e nesërme.